se duhet krijuar diçka e re, që do të marrë formën e një mbështetjeje para antarësimi, që do të ndihmonte vendet tona të merrnin frymë më normalisht. Kryeministër, dhe kjo pyetje sërish është për të dy ju, por më duhet që të përfitoj pak nga ajo çfarë thatë. Ju lutem, po. Nuk mendoni që edhe BE-ja pret diçka nga vendet tuaja, sa i takon reformave në gjyqësor, lufta kundër korrupsionit, prokurimi publik, pra ka shumë gjëra që duhen bërë që priten prej vendeve tuaja. Për një bashkim evropian që ka vuajtur sindromën e depresionit apo e lodhjes nga zgjerimi dhe ende po e vuan, nuk mendon se disa gjëra që vinë nga vendet kandidate e ngadalsojnë procesin dhe gjithashtu e vënojnë dhe nxjerrjen apo hedhjen e parave në tryezë për këtë vende. Gjërat janë shumë të qarta, duhet jetuar objektivisht. Ndërkohë që Këshilli Evropian ka një logjik krejt ndryshe, pra nuk ka rëndësi nëse ke përmbushur detyrimet e tua për të çelur bisedimet për antarësim, në qoftë se zgjedhje në një vend, nuk e merr. Që është në rregull, por ajo çfarë na është thënë është që duhet bëni më shumë për korrupsionin, duhet bëni më shumë për këtë, duhet bëni më shumë për atë. Jo, ne kemi bërë saktësisht atë çfarë duhej të bënim, për aq sa ka vlerësuar Komisioni Evropian, një makineri që punon 24 orë 7 ditë javës për të shëmtuar çdo imtësi. Më mirë na thonë, po, jeni shumë mirë, por në këtë moment nuk mund të nisim bashkëbisedim me ju sepse kemi sa problemet tona. Kështu duhet të jetë edhe tani. Ju përmendët lodhjen nga zgjerimi e kështu me radhë. Në rregull, ne nuk po vrapojmë. Ne nuk po vrapojmë që bëhemi shtetë anëtare të Bashkimit Evropian. Jam pjesë e kësaj shkolle mendimi që mendon se kur nuk funksionon me 27, si do të funksionon me 33, me këtë plus 6 që vjen nga Ballkani, që është edhe më e veçantë. Si do të funksionoj? Jam dakord me këtë. Pra le të hapim një bashkëbisedim të qartë, për të thënë jo. Kjo nuk mund të funksionojë, le të gjejmë diçka ndryshe, por ndërkohë duhet të merrni më shumë nga ne dhe duhet të hymë në një marrëdhënie të re. Nuk ka rëndësi. Ne jemi mjaft të prirur për ta bërë këtë dhe jemi mjaft të prirur të pranojmë që koha kur do të jemi në tryezën e Bashkimit Evropian për të vendosur veto në bazë të opinionit të Ballkanit është shumë e largët, por ajo çfarë nuk duhet të jetë e largët dhe duhet ndodh tani, është që Bashkimi Evropian të hapë një shteg të ri bashkëpunimi sa u përket fondeve. Në të kundërt, nuk do të ketë asnjë të ardhme sa i takon sigurisë e stabilitetit për Ballkanin. Dhe në qoftë se Ballkani kollitet për Bashkimin Evropian, kjo është pneumoni. Kryeministri Kovacevski. It's always been a question about the accession. What you need to fulfill. Ka pasur gjithmonë një pyetje për antarësimin. Çfarë duhet përmbushës për të bërë një antar me drejta të plota të Bashkimit Evropian? Të gjithë flasim për kriteret e Kopenhagës. Sepse janë harruar disi. Le të marrim rastin e Maqedonisë së Veriut. Çfarë ju desh Maqedonisë së Veriut për të bërë antare e NATO-s dhe për antarësimin e Bashkimit Evropian. Nëse ka pasur një vend të cilit i është dashur të marrë vendime të forta, vendime të vështira, atëherë ky është Maqedonia e Veriut. Maqedonia e Veriut ndryshoi emrin e vendit.
ndryshoj emrin e vendit për të bërë antare e NATO-s dhe antare e Bashkimit Evropian. Kur referendumi u mbyll, kur parlamenti e votoi, NATO-ja mbajti fjalën, ndërkohë që Bashkimi Evropian jo. Këto janë faktet, sepse shpikën një veto tjetër për shkak të sundimit të ligjit e kështu me radhë. We started our independence as a country 32 years ago. E nisëm pavarësinë tonë si vend 32 vjet më parë, si pjesë e një ish-vendi më të madh. Ndërtuam institucione, krijuam institucione nga e para. Një pjesë e madhe e këtyre institucioneve janë ndërtuar së bashku me mbështetjen e Vendeve të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që do të thotë janë me kapacitete mjaft të larta institucionale. Së dyti, kur flasim për integritetin, kur flasim për shtetin e së drejtës, kur flasim për demokracinë, a mendoni që të gjitha vendet që janë antarësuar në Bashkimin Evropian ishin në nivelin e Gjermanisë, Francës e Suedisë? Nuk jam dakord. Unë mund të deklaroj se integriteti i parlamentit Maqedonës, sa i takon përmbushjes compliance with anti-corruption, sa i takon përmbushjes së luftës kundër korrupsionit, është shumë më i mirë se sa Parlamenti Evropian. Pra në thelb ju mendoni se përdoret si justifikim. Nuk e di. Nuk flas dot në emër të tjerëve, flas në emrin ton. Por mund të them që ne kemi bërë reforma të vështira dhe se BE-ja dhe këtu mendoj kryesisht për Këshillin Evropian duhet ketë një strategji të qartë për integrimin e Ballkanit, të gjithë Ballkanit, pjesa atyre që nuk janë ende në Bashkimin Evropian në Bashkimin Evropian. Po, një strategji e qartë, nuk e di, a ka ndokush, a është ndokush në auditor që do donte të bënte ndonjë pyetje për këtë çështje që është diskutuar. Po lexoj të Twitter këtu, çfarë mendoni, për çfarë mendoni se po përgatitet ushtria serbe? Doni ti përgjigjeni kësaj? Po, jo, thjesht po e lexoj. Mendoj që është pak e fortë, po është pyetje e mirë, sepse përmend tensionet aktuale në Kosovë, cilat janë pritshmëritë tuaja. Jo, po përqendrohesha te ajo që shkruaj ushtria serbe në kufi. Kjo është shfaqja më e pabesueshme e politikës së brendshme, sepse ushtria serbe në kufi të Kosovës ka një fuqi të barabartë me zero. Është njësoj si ushtria meksikane të shfaqej në kufi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë mund të bëj? Me gjithë respektin e mundshëm, sepse dua Meksikën. Po çfarë mund të bëj? Asgjë. Absolutisht asgjë. Ka të bëj vetëm me politikën e brendshme. Ka shumë për lidhur me politikën e brendshme dhe me atë çfarë ndodh në kufirin me Kosovën. Toti Kovacevski, bini dakord me këtë qëndrim, me gjej një vend tjetër, jo Meksikën. Më duhet të them që rrugdalja e vetme nga kjo, rrugdalja e vetme është zbatimi i marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë. Po nuk po flasim për këtë, po flasim për ushtrinë serbe. Pra është njësoj si ushtria kubane të në Florida. Zbatimi i shtojcës për normalizimin e marrëdhënieve midis vendeve.
I kemi parë ushtrit në Ballkan. Jo, një sekond. Dhe çdo gjë ka përfunduar në tërheqjen e bisedimeve. Kur flisni për zbatimin e marrëveshjes, flasin për marrëveshjet në Bruksel, pra flasin për asociacionet e bashkive serbe apo të komunave serbe. Mendoni që ky është problemi, shembull tipik. Në qoftë se do të lexoni raportin e sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Guterres, të gjeni një shembull të një marrëveshjeje të qëndrueshme që zgjidh çështjet identitare brenda vendeve. Dhe kjo është marrëveshja kuadër e Ohrit në Maqedoninë e Veriut. Marrëveshja kuadër e Ohrit në Maqedoninë e Veriut është nënshkruar pas konfliktit në Maqedoninë e Veriut midis dy bashkësive më të mëdha etnike, maqedonasit dhe shqiptarët, në 2001. Po, në 2001. Që shpreh atëherë? Maqedonia e Veriut ka qenë shembulli i një vendi që dëshmon se diplomacia e mirëfillt, bisedimet e mirëfillt dhe zbatimi i mirëfillt i marrëveshjeve të rëna dakord mund ta çojë vendin nga një vend që përdorte ndihmë ushtarake të huaj për të ruajtur paqen, sepse misioni i parë i Kombeve të Bashkuara ka qenë në Maqedoninë e Veriut, ta kthejë këtë vend sot në një faktor stabiliteti në Ballkan. Ne jemi antar të NATO-s, një vend i cili çeri bisedime në Bashkimin Evropian, kemi kryesimin e OSBE-s, pra ministri i punëve të jashtme kryesor në OSBE dhe marrëveshjet e procesit të Berlinit midis 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor janë depozituar në Ministrinë tonë punëve të jashtme. Ndaj them që kontratat ndërkombëtare, marrëveshjet ndërkombëtare të rëna dakord nuk mund të keq përdoren për politikën e brendshme. Kam një pyetje nga auditori, ka një pyetje nga zonja aty në qoftë se nuk e kam gabim. There. Thank you. Faleminderit. Jemi vetëm një ditë përpara komunitetit politik evropian që do zhvillohet në Moldavi dhe kemi parë shumë emocione politike të akumuluara në vendet lindore që duan të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, qysh kur nisi lufta në Ukrainë. A mendoni që të njëjtat emocione politike duan parë edhe në Ballkanin Perëndimor përpara se tjetë më vonë, dhe sa i përket Komitetit Politik Evropian, bini dakord me faktin që është një format i cili mund të shihet si një paradhom për vendet e Ballkanit Perëndimor, për t'ju lënë aty të prisni gjithmonë më tepër sa i takon përfundimit të antarësimit. Më duhet të them që jam një tifoz i madh i komunitetit politik evropian. Mendoj që është një vizion i jashtëzakonshëm. Dhe nëse ky vizion i cili has been already public in the 17th century. Ka qenë publik qysh në shekullin e 17 nga dikush që quaj abati i Shën Pjetrit, do t'ishte përqafuar nga të gjithë, ndoshta shumë gjëra do t'kishin qenë ndryshe. Vizioni përfshinte jo vetëm vendet evropiane siç i njohim sot, por edhe Rusinë. Po kështu atë çfarë aso kohë ishte perandoria osmane. So, practically, a European political community praktikisht, komuniteti politik europian embrace countries from the west që do të përfshinte vende nga perëndimi në lindje, nga Britania e Madhe, te Rusia e Turqia, do të kishte qenë diçka që do të kishte shmangur atë çka jetojmë sot, besoj. Por edhe pse Rusia
mistaken decision to go ka marrë vendimet e saj të merrësisht të gabuara për të shkuar në një drejtim të pa njohur e për ta sjellë veten në shekullin e 21-t si një vend që beson në agresionin dhe imponimin e agjendës së vet përmes forcës duke pushtuar një vend tjetër, ne mund ende të ndërtojmë një vend jashtëzakonisht të mirë për ato vende që janë ose jo në Bashkimin Evropian, por që së bashku krijojmë këtë komunitet politik evropian. Kështu që nuk dua t'ja di për këtë fiksimin që kemi për të qenë tani në Bashkimin Evropian, sepse ky komunitet evropian mund të minojë procesin. Jo, nuk dua t'ja di për këtë. Ajo për çfarë dua t'ja di më shumë është që ky komunitet politik evropian të nisë të artikulojë në mënyrë reale, jo vetëm si një vizion i jashtëzakonshëm që gjen zbatim vetëm në takimet e liderëve në Republikën Çeke, në Moldavinë, në takime ku ndajnë emocionet e tyre. Por duhet të bëjmë diçka. Duhet dalë diçka prej tij. Me qëra fjale, ne avokatojmë, gjithmonë më tepër dhe po flas për Shqipërinë dhe shpresoj edhe bashkë me Maqedoninë e Veriut, së bashku me Serbinë, me Kosovën e të tjerët. Shpresoj pra që ne përkrahim pikërisht atë për cilën flasim, që të kemi një këndvështrim tjetër për të punuar së bashku. Dhe sigurisht kjo vendoset në Bruksel, pra për mënyrën se si të trajtohen ndryshe vendet Ballkanit Perëndimor, nga njëra anë duke qenë mjaft rigoroz sa i takon rrugtimit individual të secilit prej vendeve në përmbushje të kritereve evropiane, sepse kjo është e rëndësishme për ne. Dhe e them që për ne është shumë e rëndësishme. Nuk duhet të kërkojmë leje drejtimit makinës pa mësuar se si ta drejtojmë këtë makinë në shpejtësi të plotë, për veten tonë, jo për Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, duhet parë se si në mënyrë kolektive të bëjmë diçka ndryshe, të mos të rishemi zvarr me këto fonde të IPA-s që janë më shumë ndihmë teknike, apo me këto huaj që bëjmë gjithmonë më të shtrenjta, ndërkohë që kemi deficite, tavane, borxhe kështu me radhë. Kryeministri u përmend më përpara, po, por kjo është thelbi, kjo është e njëjta gjë, çfarë do të bëjmë me Moldavinë? Do të pusim Moldavinë në Bashkimin Evropian? Të lutem. Moldavisë duhet i japin një shtek ndryshe. Çfarë do të bëjmë me Ukrainën? Do ta fusin Ukrainën në Bashkimin Evropian? Po kjo është ajo çfarë është diskutuar. Po. Por pikë së pari nuk është realiste. Së dyti është paradhoma e depresionit. Nuk është paradhoma e integrimit, është paradhoma e depresionit. Sepse ne e dim se si shkon. Në Selanik, Dimitri kishte të gjithë flokët. Aty u tha që do të ishin në Bashkimin Evropian, përpara se sa unë të humbisja flokët e mi. Ja ku jemi. Do t'i përgjigjesh ti provokimit? Jemi këtu, dy burra pa flokë, sepse ne besuam në të gjëra. Çfarë kemi nevojë është që t'jemi realist, t'jemi të vërtet, t'jemi të hapur dhe të jemi të drejtë për drejtë. Kur e them këtë, mendoj sa të drejtë për drejtë mund t'jenë holandezët kur kanë zgjedhje, e kur duan që të presësh derisa të përfundojnë zgjedhjet e tyre. Ja që kështu është. Na duhet të përballemi me realitetin, ndërkohë që komuniteti politik evropian është i jashtëzakonshëm, është thjesht i jashtëzakonshëm. Kryeministri Kovacevski u provokuat rënd. E dëgjuam që duhet të përgjigjeni. Jo. Në fakt, Edi
është provokatori më i madh në internacionalen socialiste, është thënë presidenti. Për të qenë provokator në internacionalen socialiste është thjesht provokator në një varrezë, kështu që është e lehtë. You love prehistory, ancient history. Të pëlqen historia e lashtë, të vdekurit janë shumë të qetë. From the question is Do të nis nga pyetja që u bë nga një prej pjesëmarrësve. This is a nice team building exercise. Ky është një proces mjaft i mirë i ndërtimit të një ekipi, Komiteti Politik Evropian, dhe unë mbështes çdo 6 muaj Evropa bëhet bashkë. Sepse ajo për cilën ka nevojë Evropa aktualisht është uniteti. Kemi një sër krizash të përshfaqura që na duhet të menaxhojmë. Lufta në Ukrainë që ka efekte të jetë negative me inflacionin, mungesën e burimeve energjetike. Në nevojën për të financuar infrastrukturën e re, sepse lufta në Ukrainë solli dy paradokse, dhe askush nuk po flet për këto dy paradokse. Dimri vjen prapë për pak muaj. Infrastruktura që është ndërtuar për dekada, nga lindja në perëndim, Nord Stream 1, Nord Stream 2, drushpa, janë praktikisht jo funksionale. Ekonomitë perëndimore janë ndërtuar pjesërisht mbështetur në gazin e lirë rus, që tashmë nuk është më në sasi të nevojshme. Ky është paradoksi 1. Nuk ekzistojnë më. Paradoksi 2 është që Rusis i duhet tashmë të ndërtojë infrastrukturën në lindje, se nuk e kanë për të shitur te Kina, te India, apo ku planifikojnë të bëjnë. E çfarë bëjmë ne këtu në Europë? Financojmë një infrastrukturë të re nga jugu në veri. Atëherë si planifikon Bashkimi Evropian? Ketë një infrastrukturë të tillë të sigurt, dhe kur flas për terminalet e gazit lëngshëm natyror, pjesë e cilëve do të jenë në Shqipëri, flas për tubacione gasjellse, flas për tubacione në produkteve nafta bruto dhe në produkte të naftës në Maqedoni dhe në Serbi. Pra ky rajon duhet të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Dikush që quhet Mike të pyet, a nuk duhet të zgjidhen çështjet e brendshme, Ballkanin perëndimor dhe mosmarrëveshjet e tyre përpara se të pajisojnë bëhen Mike, nuk po ja vëm fajin bëhet. Kush po ja vë fajin? Ne nuk e vëm fajin bëhet, ne dashurojmë bëhen. Nuk është fajsim, është dashuri. Mike duhet të jetë amerikan, nuk e kupton. Mike does not even understand what we are talking about. Mike nuk po kupton as për çfarë po flasim dhe bën pyetje. Një amerikan, që një amerikan mos kupton që është diçka që ndodh. This is a typical question when somebody është tipike evropiane. Kjo është një pyetje tipike. Kur dikush bën pyetje dhe nuk kupton as për çfarë po flasim. Po, Mike. I don't know who is Mike. Nuk e di kush është Mike. Nëse është në salë, le të ngre dorë. Kush është Mike? I do really apologize with Mike. Mike është njëje që paguhet nga sajti. Given the idea that you had some... To finish. Na duhet të qeshim paksa, sepse të kesh Ballkanin këtu dhe të jesh serioz si kur ke Ursulën, çfarë kuptimi ka? Me Ursulën with Ursula you can do serious business. Mund të bësh punë serioze, me ne duhet të qesh çfarë. I don't know Mike. You don't know Mike. Nuk e njeh Mike. By the way. After the meeting and you say to Mike, pas takimit, i thoni Mike-ut, pasi takimit. Përcjellni Mike. Le ta heqim, hoshim Mike-un para nga ekrani. Pas takimit në Prag, takimit të parë të Komunitetit Politik Evropian, ministrat tanë nisën të ftoheshin së bashku me ministrat e Bashkimit Evropian për energjinë dhe infrastrukturën. Dhe tashmë po punojmë së bashku për të ndërtuar infrastrukturën, po kështu edhe për liberalizimin e tregut për
furnizimin me gaz në Evropën njëgore cannot do it without the Western Balkans, as you call it. Dot me Ballkanin perëndimor, siç e quheni, sepse tubacionet do të kalojnë aty. Sa për të thënë diçka më e Okay, no, just a moment. No. Jo, një moment. Just to Sa për ta përmbyllur këtë. Shkurt, shumë shkurt. Listen, inviting someone from the Të Balkans, ftosh dikën nga Ballkani, e ti kërkosh të flas shkurt, është një kontradikt. But you have to join the European Union. Po, duhet të ndarësonin Bashkimin Evropian, kështu që. Po, prandaj them që mos u nxitoni të shkoni drejt Bashkimit Evropian, se pastaj të presin fjalën. Ajo çfarë duhet të them, seriozisht. Është se Bashkimi Evropian, që njerëzit ta kuptojnë. Majku se ka iden, prandaj dhe dua ta sqaroj. Majku thjesht bëri një pyetje. Majku nuk është vetëm një person. Majku është një gjë më e madhe. Është një problem shumë i madh që kemi me Majkun. Bashkimi Evropian është realiteti i vetëm geopolitik në historinë e njerëzimit, në historinë e hartave, e të hartëzimit, që ka dy kufi. Nëse gjeni ndonjë tjetër, ma thoni, ka dy kufi, një kufi të jashtëm dhe një kufi të brendshëm. Dhe brenda kufirit të brendshëm është Ballkani perëndimor. Pra, nuk hyn dot në Ballkanin perëndimor pa hyrë në BE. Pra, nuk mund vini tek ne, është njësoj si kërthiza, jemi aty dhe si kërthiza, është diçka aty që ndonjëherë duket e panevojshme, por ndonjëherë mund të infektohet, por ndonjëherë mund të duket dëshmorë. Sorry, Prime Minister. There is a concrete question. Ka një pyetje konkrete. We see that the slowing down of a process is also related to ngadalësimi i procesit lidhet dhe ju e thatë inefficiency of a region plus what disa is going on mungesa now, for instance, efikasiteti between në Kosovo and rajon, Serbia. plus asaj që These të things ndodh tashmë are midis Kosovës slowing dhe down the Serbisë. process. Këto gjëra e ngadalsojnë procesin. Listen, let me This tell. is an objective fact. You are right. Ky është një fakt You are right. objektiv. Is it Po, slowing keni down të the drejtë. process Keni të or is drejtë. it Po speeding up the ngadalson, process? This is the apo discussion we have po to do. përshpejton procesin, është një diskutim First of që all, duhet ta let's bëjmë. take things in Por perspective. le t'i marrim gjërat në perspektivë pikë së pari. Unfortunately, before fakt every të keq, summer, we have a problem in the northern Kosovo. I don't know why. Përpara se të vi vera, kemi gjithmonë problem në pjesën veriore të Kosovës. Nuk e di pse ndodh gjithmonë në verë, ndoshta sepse në Kosovë e Serbi nuk kanë det edhe kokat nxehen. Where we were 20 years ago. Por ku ishim 20 Where we vjet më were 10 parë? years ago. Ku ishim 10 vjet më parë? We were in a much Ishim more difficult place. në një The Western Qëndje Balkans are shumë today in më të their best vështirë. place. Even between sot Kosovo Ballkani and perëndimor Serbia, është në pozitën e vet më të things have mirë. never been better. Edhe Believe me. midis Because they are now just one step Kosovës to dhe close a Serbisë historic deal. gjërat nuk kanë qenë më And mirë of sepse course, janë vetëm një now, hap both of larg them, përmbylljes së një they have marrëveshje this historike. reluctance because they Tani të are dyja looking palët that this kanë një is lloj gonna be hezitimi, realized. sepse And shikojnë they që will kjo do not të realizohet have to fight anymore dhe each nuk other, do t'ju and duhet this më ta maybe luftojnë is njëri tjetrin. going Dhe against ndoshta their own kjo inertia shkon of having kundër to fight, inercisë së needing to tyre fight, të nevojës për living to të fight. luftuar, So, të jetuar this për is të the luftuar. perspective. It's better than Kjo any është time. perspektiva. Now, this conflict Është më there mirë se në has çdo a- kohë. has a Tani, ky konflikt has aty a reason ka which, një arsye in my view, e cila could be në completely këndvështrimin tim avoided, mund which të in my ishmangur view krejtësisht, shows not që në këndvështrimin tim about the concrete problem. These nuk elected është tregues mayors i with 1% problemeve of the konkrete. population, Ta while 99% kryetar of the population komunash there is të of another zgjedhur me ethnic 1% group popullsisë, ndërkohë që and feel completely 99% not represented and so on. komunitetet aty But nuk kanë votuar e ndjen të the papërfaqësuar, essence of it por is there is a thelbi deal to be closed, është që mutual ka një recognition, marrëveshje which is që something duhet very përmbyllur, credible. njohja reciproke që And, është diçka e there is a jashtëzakonshme reluctance to close the deal dhe ka that një produces this hezitim kind of things. Prime për të Minister, arritur you have, këtë marrëveshje I'd që like to prodhon remind këto you that you have, situata. meeting Krye with Minister, Ursula von der Leyen. më duhet ju kujtoj që keni një takim me Ursula von der Leyenin. Kur? When? Tani. It's imminent, Kur? apparently, I've been told. So,
Shumë shpejt më kanë thënë. Të kanë thënë. Dikush do të na nxjerrë jashtë. You're uncomfortable. Është gjithmonë kështu përfundon. Dhe sa herë që na nxjerrin jashtë, na nxjerrin me një arsye të madhe, të duhet të takosh Ursula von der Leyenin. Kështu më kanë thënë. Duhet të takosh me papën tani. Jo, më duhet ta mbyll seancën. Faleminderit shumë. Faleminderit për këtë takim të qetë. Nëse doja një takim më të nxehtë, duhet kishte sjell serbët këtu. I'd like to remind the audience that now there is another extremely important moment. The man of the news, the Prime Minister of Kosovo, Albin Kurti, will be interviewed by Kim E lajmeve të këtyre ditëve, zoti Albin Kurti do të intervistohet nga Kim Sorci.